bashkëpunimi me Zikun, grupi Identitat Pjesë me Zikun ka filluar vitin 97. Kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë. Në atë kohë kur regjimi sërb ishte në Kosovë, Zikoja mundoheshte me gjithë mënyrat dhe forcat e tij që të mbaj në terrin e mediumeve në Kosovë, mundoheshte që të mbaj muzikën gjallë, muzikë popullore ashtu edhe zbavicë. Me punën e tij të pandoshme ai arriti atë qëllim. Ne kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë me të. Ka qenë edhe editori i disa albumeve tona. Dhe gjithashtu kemi pas edhe shumë koncerte të realizuara ku organ menaxher ka qenë Zikoja. Koncerte që sot e kësaj dite mbahen mend dhe mund të jenë mësim për grupet e artistët që se si organizohet një koncert. Mund të seki dhe mund të përmendi dy koncerte që janë mbajtur në vitin 2000. Dhe me thonë pas luftës së Kosovës, koncerti në stadiumin e Tetovës këtu dhe koncerti që vijoj në Prishtinë, një koncerti pa arruar me gjithë standardet evropiane dhe botërore. Dhe nuk e thash rastësisht, duhet tjetë edhe mësim për të gjithë artistët se si organizohet dhe si realizohet një koncert i tij. Gjithashtu edhe sot e kësaj dite ne vazhdojmë të kemi bashkëpunim me Zikun. Jemi mbi të gjitha edhe miq shumë të mirë dhe normal në bashkon edhe puna që bëjmë edhe ne ashtu edhe ajo. Unë nuk jam dhe një orator që foli shumë, me gjitha te bashkëpunimi jonë me Zikun në zonë që afër 25 vjetë, më zgaboj. Me vitën 5, që ta rriti për para, kemi bashkëpunu për 97, ne para sa i kohë një kemi Zikun personalisht. Kom patë një bashkëpunim që këllqyër, i cila sot i këtë e vazhdojnë. Unë në emër të grupit tim i uroj edhe 250 vjetë tjera punë të sukseshme dhe jam i bindur që do të vazhdoj të punoj me kualitetet e ti dhe do të kontriboj për muzikën shqiptare për gjithësi. Kolega, të dëshiroj sukses, ke kontribut qatë sa ke mund, tjetra ngell, kjerve të vlerësojnë punën të uj dhe sa e lotëshme është. Sukses e kolega.